Do të vijojmë të flasim edhe në këto momente për procesin elektoral të 14 majt, por edhe për manipulimin në këto zgjedhje. Me ne lidhur me këtë çështje do të jetë sot në një lidhje Skype zoti Luan Baçi, deputet i Partisë Demokratike. Zoti Baçi, mirëmëngjes, mirë se vini në Kafe Sheto. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi t'ju kemi. Zoti Berisha në fakt i ka cilësuar si zgjedhjet më të rënuara në historinë e vendit shqiptar, ku votat blieshin haptazi me zarfe. Juve çfarë shije ju la ky proces zgjedhor? Në fakt nuk është vetëm një përkufizim apo perceptim i zotit Berisha, po është një fakt që me argumente është parë se farsa e 14 majit ishte vërtet farsë dhe nuk ishte as pak zgjedhje. Gjithsesi, unë do të shtoja që ishte një farsë e para përgatitur. Ishte një farsë që kishte kohë që Rama e artikulonte shpesh në daljet e tij publike, deklaronte numrin e lartë të bashkive i do të mirte, deklaronte se opozita nuk do të jetë fare në zgjedhje dhe bëri të gjitha përpjekjet që opozita mos të ishte në zgjedhje dhe flas tu për opozitën e vërtet dhe kjo ka një rëndësi të veçantë në analizën e këtyre zgjedhjeve. Rama donte që të përsëriste 2019-ën, ashtu siç e përgatiti 2019-ën dhe opozita nuk hyri në zgjedhje fare dhe Rama i mori në tavolinë, bëri të gjitha përpjekjet që opozita përsëri mos të hynte në zgjedhje. Dhe të gjitha këto përpjekje i përqendroi shumë fort madje në mënyrën se si veproi para procesit zgjedhor, duke mos e lënë Partinë Demokratike të kishte siglën, të kishte vulën, duke mos e lënë Partinë Demokratike të kishte fondet, të kishte financimet që i takojnë nga shteti, duke i ndaluar numëruesët, vëzhguesët, përfaqësuesit të KQZ, të gjitha këto masa antiligjore u morën nga Rama dhe nga të vetët që Partia Demokratike mos hynte në zgjedhje. Gjithsesi rezistuam me anë të primareve gjetëm një çelës suksesi do ta quaja për kandidatët që ishin ndër më të mirë që dolën të përballeshin me opozitën. U gjet një zgjidhje koalicioni, një zgjidhje e detyrueshme do ta quaja, që absolutisht nuk ishte në të mirë të demokratëve, me një sigël tjetër bashkë fitojmë që e quajtëm, dhe kjo solli edhe problematika edhe gjatë zgjedhjeve, edhe gjatë procesit të zgjedhjeve dhe para procesit të zgjedhjeve. Plus që do të thoja, heqja e emrit të liderit koalicionit bashkëfitojmë zotit Berisha nga lista, nga fleta e votimit, ishte një goditje tjetër që ju dha demokratëve për t'i ngatëruar ata, për t'i demoralizuar ata, për mos të dalë në zgjedhje. I thashë të gjitha këto se janë si fillim të manipulimit të procesit zgjedhor dhe përpjekjeve të qeverisë për të marrë gjitha zgjedhjet në tavolinë, zgjedhjen në tavolinë të gjitha bashkitë. Pastaj mos harrojmë gjithë sulmin që ka bërë majoranca, qeveria, tek qytetarët. Presionet dhe shantazhet kanë qenë nga më të pa imagjinueshme se në çdo zgjedhje tjetër. U krijua një pritshmëri shumë e mirë nga qytetarët për fitoren e opozitës në këto zgjedhje. Dhe kësaj pritshmërie, kësaj furime, këtij entuziazmi, Rama ju përgjigj me shantazhe, ju përgjigj me presione. Që të dalë një kryeministër dhe të bëj thirrje qytetarëve të vetë, që në qofë se ju do të votoni kandidatin për kryetar bashkije të paraqitur nga koalicioni bashkëfitojmë, atëhere financimet, investimet do të jenë zero dhe nuk do të ketë mbështetje nga qeveria. A thua që i kishte Kristaqit parat dhe nuk i ishte parat e taksa pagusve shqiptarë, plus që ishte një presion i hapur për qytetarët. Kaloi në pjesën tjetër, duke u bërë thirrje të bojkotonin zgjedhjet, ajo pjesë që do vinte të votonte opozitën, pra një kryeministër që bën thirrje qytetarëve vetë të bojkotojnë zgjedhjet, vetëm kryeministri nuk mund të jetë. Kalojmë tek pjesa tjetër. Kemi pjesën tjetër të propagandës për rritjen e pagave dhe të shpërndarjes së zarfave, të bonusve gjatë procesit zgjedhor, para procesit zgjedhor. Dhe ditën e diel kemi një administrat të politizuar, një administrat në 100% të saj, me drejtuesit dhe punonjësit e saj, të shpërndarë në për qendra votimi, duke bërë presion qytetarëve, duke i orientuar ata para qendrës së votimit, duke u gjetur të gjitha lidhjet familjare, kanë zjedhë një listë të gjithë administratës, ku kanë emrat, mbiemrat, numrat e telefonit, motrat dhe vëllezërit e tyre, kushërit e tyre, bashortët apo bashortet e tyre, ku punojnë, kompanitë private, ku bëjnë pjesë,
Në të gjitha këto, ka qenë një sulm i papar për të gjetur të gjitha adresat e tyre dhe me anë të telefonave, me anë të lidhjeve të tjera me njerëzit. Pra ka qenë një maskarad dhe tërë e kryeministit Rama dhe qeveris për t'i marrë të zgjedhje dhe për t'i vjetë të zgjedhje. E në një sulm të tillë, në një sulm të tillë, të pa parë ndonjëherë të një kryeministi që ka uzurpuar të gjitha pushtetet, dhe këto pushtete i ka uzurpuar në mënyrë graduale, ka bërë një grusht shteti institucional në mënyrë graduale, duke filluar kysh me reformën në drejtësi, që tashmë është vërtetuar katërcifrisht që është e kapur dhe është nën komandën e Edi Ramës. Më lejoni këtu të përmend rastin e Himarës, që është një rast unik do ta quaja, dy ditë përpara zgjedhjeve, të arrestosh kandidatin e opozitës me duke përgatitur i skenime, duke futur njerëz të filtruar, duke i para përgatitur ati, s'ka ndonjë simpatit veçantë për zotin Beleri, po të ishte për mua, nuk do të isha dakord që të kandidonte zoti Beleri në Himar, do të doja të ishte një kandidat i Partisë Demokratike. Por parë në këtë vështrimin objektiv, parë pa interesa, do të toja që ka qenë një krim elektoral ajo që është bërë me zotin Beleri, që mbahet akoma sot i arrestuar në Burg në mënyrë të padrejtë do ta quaja, për arsye se faktet dhe provat që janë me informacionin që kemi janë të stisura, janë të iskenuara, qysh ditë më përpara. Kjo do të thotë që është e qëllimt ai presion që kryeministri Rama bëri që në fillim për Himarën dhe personalisht kandidatit Beleri, ku deklaroi në media se do ta kishte personale me të dhe absolutisht nuk do të bëjë kryetar bashkie. Parë në këtë këndvështrim, mendoj se këto zgjedhje ishin vërtet një farsë e pa diskutueshme, dhe Partia Demokratike është në fazën fillestare të mbledhjes së fakteve, dokumentimit të tyre, se faktet janë, po dokumentimit të tyre, shoqërimi të tyre me video, me foto, me dëshmi të personave të ndryshëm, dhe bërja me dije thjesht në mënyrë të dokumentuar, sidomos ndërkombëtarve që duhet për mendimin tim t'i thrasin mendjes, të ulen me këmbë në tokë, të shikojnë realitetin politik si është në Shqipëri, të shikojnë gjendjen ekonomike si është në vendin tonë, të shikojnë që forcat politike janë kthyer tashmë në inekzistente, do t'i quaja, për mënyrën se si sillet qeveria, majoranca dhe kryeministri. Ndryshe fundi nuk do të jetë i mirë në Shqipëri, do të jemi në një fund, në një shtet me një njeri autokrat, në një diktaturë që pamjen e parë ka si demokraci. Zoti Baçi, një kuriozitet. Për te tendencave dhe metodave të manipulimit para proceset elektoral, sa i takon atyre gjatë procesit, se pam që nuk mjaftuan, le themi, blerje votave para prakisht edhe u desh ndërhyrje në kuti. Nuk do e kishit qetësuar shpirtin e atyre që ushtruan vullnetin e tyre duke ju votuar, po të kishit qenë ndoshta edhe pak në thonjza më të dhunshëm edhe këmbgulës për rezultatin e atyre kutive? Shko, në fakt kemi qenë gjatë ditës së diel, gjatë procesit, që se keni fjallën për procesin e votimit, ditën e diel. Edhe të numërimit. Edhe të numërimit. Të gjitha strukturat kanë qenë në këmbë. Duhet kemi parasysh një gjë. Gjatë procesit të votimit, kemi pasur mundësi shumë të kufizuara për ta kontrolluar procesin e votimit. Aha. Kemi pasur në çdo qendër votimi vetëm një komisioner. Në fakt, në tavolinën e komisionerëve janë rreth 7 komisionerë që zënë vendet e tyre. A e di se çfarë ndodhi në Fier, në Patos, në Roskovec, në Mallakasën? Unë i kam vizituar të gjitha qendrat e votimit me radhë, duke pyetur dhe duke parë për komisionerët. Ka një rregull në komisionet e votimit. Kur ndajnë detyrat, përgjegjësitë, kush do ketë librin e qytetarëve do të votojnë, listën e tyre, kush do të ketë vulën, kush do të ketë orientimin, e hedhin me votim për të shpërndar detyrat. Dhe a di çfarë kishin bërë? Duke qenë se gjithë komisionerët ishin të Partisë Socialiste, për arsye se dy komisioneri kishte vetë Partia Socialiste. Dy komisionerë kishte Partia e Vulës, Partia Demokratike që e quajnë Partia e Vulës, e kishte Ali Basha. Dhe këta dy komisioneri ishin vendosur antar të Partisë Socialiste, sa ata nuk ishin komisioner në 98-99% të rasteve. Dhe ishin vend të Partisë Socialiste, ishin vend Partia Socialiste. Pra beshin 4.
kishte edhe një komisioner dhe kishte PSD-ja, Partia Social-Demokratike. Po, dim këto, zoti Baçi, çështja është masat kundër reagimi, pra e dim reagimin, kundër reagimi, a mund të kishte qenë një tjetër? Kundër reagimi ka qenë i tillë, ne shtuam vëzhgusit në përqendrat e votimit për të vëzhguar me aq kompetencë sa kishin jashtë qendrave të votimit për arsye se brenda qendrave të votimit nuk i lejonin, dhe menjëherë lajmëronin policinë për të zbuar që andeja. Plus presioni ka qenë shumë i madh. Unë po ju sjell shembullin e Roskovecit. Në Roskovec, që ishte një nga bashkitë që opozita bashkëfitojnë, ishte e bindur në fitoren e saj dhe duhet ta fitonte bashkinë e Roskovecit. Bashkia e Roskovecit ditën e fundit i skenuan një sherr, vet policia do ta quaja ose strukturat e Partisë Socialiste të Roskovecit, akuzuan kandidatin për kryetar bashkie në Roskovec sikur ishte gjuajtur me grushta me dy qytetarë, madje ka qenë një lajm që është bërë në media dhe unë kam përgjeshtruar më një herë, kam qenë në ato momente kur është bërë ky lajm, unë kam qenë aty bashkë me kandidatin. Gjithsesi shoqëruan një dy qytetar të tjerë në mënyrë të padrejtë në polici, por goditjen e dhanë në Roskovec. Roskoveci është një qytet i vogël, një bashki e vogël me numër të vogël qytetarësh, ku menjëherë menduan se çfarë po bëhet dhe kandidati që ishte një nga kandidatët më të mirë që mund të ketë patur opozita ndonjëherë, jo vetëm Roskovec, po në shumë gjerë, një kandidat perfekt do ta quaja, dhe në një diferencë shumë të vogël votash humbi bashkinë e Roskovecit. E solla si shembull që presionet, shantazhet janë nga më të ndryshmet për mënyrën se si i drejton qeveria zgjedhjet. Dihet që qeveria është përgjegjësia kryesore, ose e vetmja përgjegjëse, por përgjegjësia kryesore me gjithë institucionet e tjera, FQZ apo KAS, që drejtojnë zgjedhjet. Dhe kryeministri ka përgjegjësinë kryesore. Një kryeministri që nuk merret me organizimin e zgjedhjeve, po merret me intimidimin e qytetarëve, merret me presionin ndaj qytetarëve, merret me gjithë presionin që u bën edhe të vetëve, aktivist apo patronazhist, për të nxjerrë çdo ditë dhe gjatë ditëve të procesit të votimit në çdo qendër votimi për të intimiduar qytetarët, për të orientuar shumë qytetarë që ku duhet të votonin, një orientim në thonjza do ta quaja. Parë në këtë këndvështrim, unë mendoj që përpjekjet e opozitës kanë qenë në maksimumin e tyre të mundshëm, por ka që janë mundësit, çfarë mbetet tjetër të bëjë opozitës? Nuk ka... E, qartë. Me gjithatë, duket se ka pasur ankesa edhe për performancën e strukturave të Partisë Demokratike në disa qarqe të vëndit, është diskutuar dhe dje në mbledhjen e kryesisë, apo jo, zoti Baçi? Cili është rezultati, qoftë edhe një analizë tuaj në personale? Mëse e drejt pyetja, të gjitha këto që thanë denoncime që ndrojnë, problematika, por unë nuk e shikoj të gjithë humbjen e Partisë Demokratike të opozitës thjesht tek sulmi dhe padrejtësi që bën majoranca dhe qeveria. Ne nuk duhet të fshihemi pas gishtit, absolutisht në fund fare kemi përballë një kryeminist dhe një qeveri që janë të papërgjegjshëm, nuk zbatojnë rregullat e lojës, nuk zbatojnë ligjet, abuzojnë. Çfarë duhet të bëjmë neve? Që qytetarët të kthehet pushteti, që opozita të ngrihet në nivelin e dur, në lartësinë e dur, ti përfaqësoj denjësisht qytetarët dhe të jetë në lartësinë për të sjellë Partinë Demokratike në pushtet. Parë në këtë vështirësi absolutisht kemi patur edhe në poshtëllëqet tona problematikat, shqetësimet tona. Se kanë ardhur ato, se nëse grupi Ali Basha ishte më vete, ju brenda strukturës, pse duhet të çedonit? Çedimi ka 1001 arsye që kemi bërë përpjekje maksimale për të minimizuar ato. Por gjithmonë duket sikur gjejmë gjithmonë justifikim, por në fakt nuk janë justifikim faktet kur i sjellim. Duhet të dim një gjë që Partia Demokratike, këtë Parti Demokratike që ne jemi, në kushte të disfavorshme të mungesës së zyrave në shumë bashki të vendit. E dini ju që në bashkinë e Fierit zyrat i ka të uzurpuar akoma Ali Basha dhe gjithë dokumentacionin. Ne kemi bërë lista nga e para të antarësisë Partisë Demokratike. Kemi munduar të kontaktojmë një për një me ta. Në zyra me qera të marra sa atje këtej me problematika nga më të shumta. Pa mbështetje financiare, përsërimi mbështetje financiare të thjesht vetë demokratëve, me ato financat të pakta që kanë nga të ardhurat e tyre. Gjithsesi u munduan që t'ja dilnin. Dhe këto mungesa janë mungesa objektive që nuk varen thjesht dhe vetëm nga demokratët. Në qofë se do të kishim rregulla loje të barabartë, në qofë se do të kishim, Partia Demokratike do të ishte me emrin e vetë, me siglën e vetë, do të ishte në të drejtën e vetë, se jo pa qëllim janë, kemi ligje për trajtimin e partive politike. Kur krijohet një parti politike,
ka ligje që mbështetet, ka rregulla loje që hyn në fush betej, nëse do ta quajmë fushatën zgjedhore një betejë, se një betejë është, hyn me kushtet barabarta, hyn me rregulla të barabarta, hyn me të drejta të barabarta. Pra, që në kryet herës jemi të paracaktuar për të humbur me një kryeministër që vetëm prish rregullat e lojës dhe të gjitha i kthen në interesin e vet. Në të drejtim, edhe këto probleme, edhe këto mangësi ishin prezent në këtë proces zgjedhor, do të hyjmë në një analizë të thellë për të gjetur zgjidhje për zgjedhjet e tjera që vijnë, nuk po ndalojmë luftën, nuk po shmangemi, nuk po mohojmë përgjegjësinë që kemi ne në fund fare zgjedhësit tan, mbështetësit tan, simpatizantët tan duan që Partia Demokratike të vinë në pushtet dhe nuk duan thjesht një analizë justifikuese që mund të bëjmë her pas here ne. Jo, analiza një... duhet edhe në kokë duhet prerë, se tash nuk është se s'ka njëri kohë për analiza. Nëse dikush drejtuesit e qarqeve apo drejtuesit politik të deleguarit kanë dështuar në rezultatin e tyre elektoral, përfshi këtu edhe përqindjen e manipulimit. Në njëri duhet edhe të pushohet nga puna apo s'pushohet asnjë nga puna në Shqipëri. Shiko, nuk quhen pushim nga puna për arsye se këtë gjithë janë në një... Po nga që s'kam punur në një shtetë përdor terminologi privati, zoti Baçim, më mirë kuptone. Të gjithë janë në një punë vulletare, janë vulletar në punë. Në fakt, duhet të ishte institucioni i dorëheqjes, absolutisht që me sa di unë që të gjithë në dispozicion e kanë vënë institucioni i dorëheqjes, që të gjithë pa përjashtim, struktura do të hynë në një analizë të thellë, është vota ajo që do të vendosi përsëri mënyrën e drejtimit të strukturave nga baza deri në qendër, duke nisur që nga kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha që e ka në statut të vendosur që do të kalojë në votbesim dhe po kështu të gjitha strukturat. Pra, nuk është problem te Partia Demokratike kjo pjesë e marrjes së përgjegjësisë përsipër nga çdo njeri, nga çdo pozicion politik. Problemi është ajo që u thash pak më parë, në qoftë se do të ishim me rregulla loje të barabarta, në qoftë se do të zbatoheshin të gjitha ligjet ashtu siç janë dhe do të kishte të drejtën edhe opozita, atëherë do të ishte vërtet 100% faj dhe problemi i opozitës dhe i drejtuesve të saj. Por në kushtet e mbijetesës, unë mendoj se opozita tregoi vërtet vitalitet që arriti të mbijetojë, arriti si fillim të futet në zgjedhje. Për arsye se gjithë presioni ishte që Partia Demokratike mos krijonte dot asnjë koalicion, të ishte jashtë zgjedhjeve dhe të në zgjedhje të ishte Partia Demokratike e ulës, ashtu siç donte Rama që të kishte një opozit falso. Në fakt ne realizuam futjen në proces zgjedhor, në fakt ne realizuam në ato kushte shumë të vështira dhe sulmi të paparë, mbi 500.000 qytetarë shqiptar gjetën kurajon, guximin të votonin koalicionin opozitar në ato kushte, dhe kjo nuk është gjë e vogël. Okay. Flasim për një opozit që fillonte nga zero a punë, për arsye se e dim që 61 kryetar bashkie dhe të 61 këshillat bashkiak kanë qenë monist prej 4 vjetësh me atë marrjen tavolinë që bëri Rama. Sot të paktën jemi në përfaqësimin e çdo këshilli bashkiak, pra do të ketë një opozit që do të kërkojë llogari atyre krye bashkiakëve hajdut që kanë 4 vjet vetëm vjedhin dhe nuk japin llogari për asgjë. Parë në këtë këndë vështrim unë mendoj se opozita ka filluar të ringrihet, të ngrihet në këmbë, të futet në sistem që të kalojë pastaj edhe fazat e tjera të ardhjes në pushtet. Nuk është kaq e lehtë në një sulm të tillë, të një vendosje të një diktature do ta quaja në vendin ton, të një loje shumë të pist që është bërë me opozitën gjatë 8 viteve, dalje nga parlamenti, bojkoti zgjedhjeve, lënia e gjithë pushteteve, bojkoti i reformës elektorale që është bërë që në 2014-ën, që shpesh herë ne kemi harruar dhe nuk e themi, që në 2014-ën ka filluar marrja e pushtetit nga Rama në tavolinë, e shitur nga leadershipi atëhershëm nga zoti Basha. Mos marrja pjesë në reformën elektorale, bërja e hartës elektorale sipas oreksit të Ramës. Dhe në vazhdimsi kanë qenë të gjitha këto e qartë, po të gjitha këto bien nëse si të themi respektohet vullneti i votuesve. Por një kuriozitet fundit, a e cënon kauzën tuaj për maskaradë zgjedhore votimi unison i rritjes rrogës së deputetit? Më lejoni ta bëj një shpjegim të sinqert, objektiv dhe
as pak, për shembull, nuk më vjen mirë që bëhet një diskutim i tillë, mua personalisht. Pa, përse? As neve s'na vjen mirë kur rroga e qytetarëve shqiptar rritet me 3% edhe pensionet edhe rrogat e deputetëve me 100%, ja, pra, nuk është asnjë çefi madh tashovësh. Jo, absolutisht e thash pak më parë, nuk është ndonjë çefi madh tashovësh, por nuk duhet parë e shkëputur në këtë vështrim. Ka një po bëhet një ligj. Dhe ky ligj bëhet jetë i përhershëm, ku vendosen për herë të parë tavanet, duke filluar nga institucioni më i lartë që është presidenti dhe duke e shikuar atë deri poshtë në fazën më të fundit. Unë mendoj se kur ka një ligj, nuk mund të bëhet ligj me përjashtime kategori të ndryshme të atyre që paguhen në vendin tonë. Parë në këtë këndvështrim nuk mendoj se duhet ketë përjashtime për askënd dhe për asnjë. Pastaj, mënyra apo shkalla, përqindja e rritjes pagës është një gjë që e diskutojnë specialistët dhe e shikojnë se si duhet të bëhet kjo. Por në këtë këndvështrim, në këndvështrimin tim, duhet që pagat të rriten të gjitha në të rësi, pagat e punojësve të administratës dhe gjitha çfarë paguhen. Një sekundë, zoti Baçi, se kjo që po thonim falni, po nuk jam shumë dakord me ju, pasi nëse ju akuzoni që administrata është e politizuar dhe e mbushur me patronazhist, rritjen e pagës kujt po kërkoni? A, shiko, unë flas për një flas parimisht parim. Për një administratë që po parimi është praktik. Në parim flas për një administratë. Po pra, po nëse administrata ka 10 vjet që është e politizuar kështu, për çfarë betej, për çfarë po bëni? Jam plotësisht dakord parë në këtë vështrimin tuaj, por kur diskutojmë në parim çështjen, duhet të dim që kemi kaq vite që çmimet janë rritur, inflacioni është në shkallën më të lartë, pagat janë në vend. Pra, kur diskutojmë parimisht që kjo duhet, pastaj, kur e shikojmë se kjo administratë është një administratë e Partisë Socialiste, është e politizuar, janë përqindja me lartë e tyre patronazhistë dhe aktivistë, janë plotësisht dakord që bëhet një rritje pagë për këta socialistë. Të qenit socialist nuk është pika e tyre dobët, të qenit socialist është bindja e tyre, të qenit patronazhist dhe aktivist është një çështje tjetër që te kalon statusin e nëpunësit civil, se ju jeni të detyruar të jepni statusin e nëpunësit edhe socialistëve, edhe ballistëve, edhe legalistëve, kujdo tjetër. Nuk është socializmi problemi i tyre. E thash socialist patronazhist, socialist aktivist. Të qartë, të qartë. Me gjithatë, a mendoni se do të krijojë kosto edhe politike, pikërisht kjo ky luks që i lejuat vetës, këtë 2%, dhe pse 2%? Pse 100%? E pare punës është një luks që i lejon vetës mazhoranca, se nuk ka nevoj për votën e deputetve të opozitës. Kërkesën komision nuk pam shalsin që do vithë me stil të bëndë, pam ca tjerë. Shiko, ajo loja që bën Rama, që bën një propozim në mënyrë të qëllim, ka vajtu të komisioni ekonomisë dje ndoqa dhe bën propozim për rritjen e pagave dhe përjashton nga kjo deputetët dhe ministrat me argumenti se do t'i sjell pak më vonë, ka qenë një nga to lojrat e pista dhe nivelit të ullet që bën gjithmonë. Ata duke ditur që do t'kishte kundrështim nga shumë deputet, qoftë të opozitës apo të mazhorancës, ky kundërshtim është në parim se kjo është një populizëm kur thua që do përjashtojmë deputetet. Deputetet që janë njerëzit që janë ligjvënësit, ata që miratojnë ligjet aty. Si mund t'i përjashtosh dhe ata t'a pranojnë? Dhe këtë e ka pat kundërshtim nga të vetët Rama, nga deputetet e vetë. Jo pa qëllim, Rama ka bërë një deklaratë në media para disa kohësh, para zgjedhjeve, që tha ligji për rritjen e pagave është bllokuar për arsye se kanë bllokuar deputetët. Deputetët e vetë të mazhorancës ja bllokuan, pra i thanë që nuk të votojmë fare në asnjë lloj rritje pagave nëse nuk i parashikove të gjitha kategoritë që duhet të paguhen, se s'ke pse ti përjashtosh dhe pse të bësh me dy etapa. Gjithsesi, e thash pak më parë që të jemi sinqert na gjithsem, edhe unë personalisht nuk shikoj që duhet ketë përjashtime të kategorive të ndryshme, por duhet ketë një studim të mirëfill për të gjitha kategoritë, për pagat, vendosja në ligj e indeksimit njëherë në 2 vjetë për të gjitha pagat në përgjithësi në bazë të rritjes së çmimeve dhe të inflacionit. Këto janë norma, këto janë normale që janë në gjithë botën, dhe kjo duhet aplikuar. Parë në këtë ndështrim, unë mendoj se nuk duhet gjithmonë të sillen me populizëm për të thënë që jo, deputetët duhet të... Po, të heqim pagat fare deputetëve, t'i lënë vullnetar aty, pastaj nëse bëhet... Nëse, me që jemi te kjo batut, ta mbyll dhe unë me një batut, nuk më duket sikur shumica deputetëve...
nuk më duket sikur shumica deputetëve lë biznese miliona euroshe për të marrë 1 milion e gjys. Në muaj. Pikërisht pra, të po them, ka deputetë. Imagjinoj Tom Doshin që pret ke bankomati sa dali rroga ose Benametajn, ose mund vazhdoj kështu pafund me 100 pak në 120 po njërë. Vajtëm të ka jo që unë thash pak më parë, flasë në parim, nuk flasë praktikisht apo konkretisht që ka deputet që nuk e kanë problema të pagën, edhe si kur mos të rritet fare dhe pa pagë fare që t'jetë aty dhe mund të thot që deputetët t'i bëjmë falas fare, mos t'jenë t'jenë vulletar, mos t'kenë pagë. Por kjo nuk ndosë në asje vëndë botës dhe në kjo se i jep një rëndësi të tilë institucionit të parlamentit, që është institucionit më i lartë ligjvënës, atëhere ku duhet vemi, në është munges seriositet. As me këtë? Edhe 1 milion e gjysë, nuk është është shumë e justifikush me gjitha jo gjitha i shpenzim elektorale. Po kjo është një histori tjetër. Pas në të nuk të binim të akord, sepse nëse s'po bëhe gjë me këtë pag, imagino pa pag pare. Zoti Baçi, ju falenderit për kohë. Ju falenderojmë shumë, ishte kënaqësia. Ju tashtu dhe unë falenderoj juve. E, përshëndesim zotin Baçi. E mbyllëm me shije jotë mirë, me gjitha të duhet. Po, fatkesisht jemi kesyri, mi të dashur të sa pyetje duhen bërë.